Zonjë dhe zëtri, mirë dita dhe mirë se erdhët e këditari i fundjavës, është kjo që shia mbitor të një jave të ngarkuar, por edhe pushimesh. E thënë këtë, duke u nisur nga të gjithë ata që janë drejtuar breakdate-it, por që temperaturat e nxehta nuk ja mundsojnë që ju të qëndroni në shezlongun tuaj të preferuar, apo poshtë çadrës që duket si kur bën hije, por nuk freskon, prandaj gjithmonë nën rrezet e fryrjeve të vazhdueshme të kondicionerit do mund të kaloni besoj ashtu si kurse duhet këto 2 orë në vijim të fundjavës, kur ne do të orientohemi me zhvillimet kryesore të 5 ditëve që lanë pas, por sidomos edhe ato të ditës së sotme. Jemi në heshtje zgjedhore dhe kur vjen puna tek heshtja, askush nuk mund të ndërhyj apo të sugjeroj se çfarë duhet të bëjnë votuesit e asaj bashkie të Imarës, mjaft e kontestuar, por nga ana tjetër me vlera, qoftë edhe historike, të cilat do të diskutojmë në vijimet të ftuarit tanë. Por ndalemi tek procesi. Dhe kur flasim për procesin, kush mund të na sqarojë më mirë se sa vetë kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Iliran Celibashi, ndodhet me ne në lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Zoti Celibashi, faleminderit që pranuat ftesën të jeni në Ditar. Faleminderit për ftesën. Si paraqitet situata sot një ditë më parë kur çdo gjë duket se ka shkuar në qendrat e votimit? Po që do të themi, ajo për cilën mund të flasë më mirë ka të bëjë me atë punën përgatitore të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për këtë proces zgjedhor. Janë marrë të gjitha masat nga pikpamja organizative, teknike, logjistike dhe njerëzore që procesi i nesëm i ditës djel të shkoj në përputhje me të gjitha parashikimet e kodit zgjedhor dhe pasi dhe problemi. Deri në këtë moment që flasim, të dyja palët kanë qenë korrekte me respektimin e të gjitha të drejtave dhe detyrimeve që parashikon ligji për këtë heshtje zgjedhore, por edhe fushatën që lanë pas? Po, nga jo çfarë është verifikuar prej nesh dhe konstatuar, nuk ka probleme, duke që palët pjesë marrëse në këtë garë, si vetë kandidatët ashtu dhe forcat politike të cilët i mbështesin këta dy kandidatë, kam patur një qasje e cila shkon tërsisht në përputhje me kodin zgjedhor dhe mendoj që kjo është pozitive për një proces zgjedhor, veçanërisht në prag të tij. Duke pasur parasysh që Himara duket se është kthyer në mollë sherrri, jo vetëm për politikën, por ka ngërdhëshur pasaj dhe Komisioni Qendror të Zgjedhjeve ndoshta për rolin që duhet të jepte në lidhje me shkarkimin apo jo të Fredi Belerit, sa i vështirë ka qenë e gjithë kjo hapësirë kohore për të menaxhuar, zoti Celibashi? Nëse flasim për kohën që kishim në dispozicion, natyrisht kjo kohë është në përputhje me të gjitha parashikimet e kodit zgjedhor. Dhe brenda kësaj rrugë kohore, ne i kemi përmbushur ato detyrimet tona si institucionale për ta përgatitur procesin zgjedhor të ditës së nesërme. Çdo diskutim tjetër apo debat tjetër në lidhje me atë se si erdhën te ky proces zgjedhor, mendoj që veçanërisht në ditën e sotme nuk është se do kishte një dobi.